Krisjen në mardhënjen mes Luizi dhe Kiarës. Kristi, pasioni fillestar po mbaron. Kiara dhe Luizi kur urzuan lidhjen e tyre të krijuar brenda Big Brother VIP Albania në martesë, edhe pse shumë persona kishin dyshime për vazhdimsinë e tyre, edhe sot teksa ka qenë i ftuar në emisionin e diell, Kristi tha se mes shiftit po mbaron pasioni dhe kjo mund të jetë nga ata persona që ndahen. Sipas tij kjo dallohet nga sjellja e Luizit, ndërsa shtoi se këngëtari është i paqartë. Luizi është i paqartë, i çorientuar. Pas 5 muajsh fillon ai pasioni fillestar, po mbaron edhe kjo gjë duket, po zbehet. Duhet të gjejnë mënyra të tjera për ta mbajtur lart pasionin. Kuptohet që nga sjellja e Luizit, ka thënë Kristi ndër të tjera, ndërkohë që duket se ai ndihet mjaft i vetmuar për këtë gjë.